Përshëndetje të gjithëve, e gëzuar jam që drejtoj fjalët e mirëseardhjes kryeministrit, ministrave, gjithë ju operatorëve turistik. Është padyshim një event i bukur i lançimit të kalendarit të aktiviteteve turistike dhe kulturore për gjithë Shqipërinë, por besoj në emrin tuaj si deputetje juaj, po jo vetëm. Jam shumë e lumtur që kryeministri dhe ministrat zgjodhën pikërisht Lezhën për të lançuar kalendarin kulturor dhe turistik të Shqipërisë, edhe pse Shqipëria ofron shumë vende të bukura. Kjo për shkakun se gjithnjë më shumë Lezhë, Shëngjini po kthehen në destinacione turistike të qëndrueshme. Kryeministri e ka vizituar shpesh. Mesatarisht çdo 2 muaj ai është në qarkun ton për të parë dhe të biseduar nga afër me njerëzit, madje duke i dedikuar edhe ditë posaçme gjithë problematikave, arritjeve, por dhe sfidave që zhvillimi i qarkut Lezhë ka. E kjo ditë është një ditë e veçantë, sepse midis gjithë bukurive që Shqipëria të ofron, kanë zgjedhur pikërisht Lezhën për të lançuar programin kulturor dhe turistik. Unë do t'ju falenderoja dhe ju të gjithëve që jeni të pranishëm këtu, posaçërisht ju operatorët turistik, për gjithçka keni bërë dhe bëni për zhvillimin e turizmit në Lezhë, por besoj këtë vit do të kemi dhe një specifik tre, se krahas jush, krahas qeverisë që ka një prioritet turizmit, do të jetë edhe bashkia. Bashkia nuk do të jetë si dje apo një javë më parë për të urdhëruar burrat dhe gratë që punojnë në të për bllokuar rrugët e turizmit, për bllokuar rrugët e vizitorëve të Lezhës, por kryetari i bashkisë dhe bashkia do të jetë një krah i fortë mbështetës për të mundësuar një turizëm më cilësor në Lezhë dhe ku do tjetër, po me qënë se jemi në Lezhë, po flasim për Lezhën. Ndaj, mirë se erdhët të gjithë, faleminderit minister për zgjedhjen, sezon turistik në barë dhe bashkarish për të bërë më të mirën për Lezhën tonë të mrekullueshme. Vetëm një ditë më parë, prestigjioza britanike The Guardian shkruante: Shqipëria hyn në listën e 20 festivaleve më prestigjioze ndërkombëtare. The Guardian i referohet Unum Festival, që do të mbahet në këtë vend në data 31 maj deri në 3 qershor. Në zonën tonë do të zhvillohet një nga festivalet pra më prestigjioz. Tek Rana e Hedhur, një plazh me sfond malesh e pishash, afër Shëngjinit, kur krahas muzikës ka ushqim tradicional, punime artizanale, natyrë dhe mikpritje shqiptare. Këto shkruan gazeta britanike. Ndaj, ku më shumë se sa këtu në Shëngjin, dhe ku më mirë se sa në këtë sfond mrekullueshëm dhe në këtë mikpritje lezhjane, ne mund të shpallnim kalendarin e festave lokale të vitit 2019. Ku më mirë se sa në këtë biznes të rindërtuar tashmë nga Viktor Jushi, ne mund të shpallim festat në një nga objektet simbol të trashëgimisë sonë kulturore dhe turistike, që nga viti 1939 shërbente si një simbol i turizmit shqiptar. Qeveria pushtuese italiane në atë kohë e shpall zonën si zonë të mbrojtur, dhe kjo është pika që ne kemi zgjedhur të lançojmë festat lokale, sepse menduam se ku më mirë se këtu ne mund të ringrem të gjithë filozofin e ngritjes dhe transformimit të zonave tona të mbrojtura në pasuri jo vetëm të bukra, jo vetëm mikpritëse, por dhe shumë më të mira për turizmin shqiptar. Prandaj shumë faleminderit Viktor, që në vitin që ne e shpallim si vit shumë të rëndësishëm për turizmin, ti arritet ta rikthesh këtë biznes nga një biznes i fjetur në një biznes turistik. Dhe kjo përveç se është një simbol më shumë, por pa dyshim shpre edhe atë gjithat e çfarë ne kemi të thënë, që ju biznesi lokal, mbështetur nga politikat fiskale të shtetit, ku agroturizmi është një nga më të rëndësishmet, po arritni të kuptoni që ne kemi shumë rrugë për të bërë për ta shndruar Shqipërinë në një sezon dhe në një destinacion turistik europian. Ndaj, nderuar zoti kryeministër, nderuar kolegë ministra, deputete, sipërmarrës turistik, e nisa jo më kot me nënvizimin e mediumit ndërkombëtar për Shqipërinë si destinacion turistik dhe i festave dhe festivaleve, pasi është padyshim një nga arritjet e këtij sezoni, organizimi i 3 festivaleve europiane në Shqipëri dhe futja gjithmonë më shumë e festave, e kulinarisë,
e objekteve të trashëgimis kulturore dhe agroturizmit në listën e objekteve cilat ne duam të paraqisim si mundësi të artë për të bërë shumë më tepër për turizm shqiptar. Festat, festivalet, panajiret, organizimet lokale, janë mirëfillti ekonomi, janë ofertë shtuar turistike, janë promovim marketing, por natyrisht janë biznes. Dhe ne jemi këtu në takim me prezencë të kryeministrit, që falenderojmë shumë për mbështetjen e madhe që jep kësaj transformimit të madh që ne duam bëjmë për gjithë Shqipërinë turistike, për të bërë fare të qartë. Ky biznes ka nevojë për gjithë ne. Nuk është asnjëri i tepërt, nuk është asnjëri i mangët. Ne duhet të jemi të gjithë bashkë për të pasur mundësinë që të bëjmë një formulë të re. Dhe ajo çfarë ne bëm vjet, duke organizuar kudo në Shqipëri, jo pak, por 500 festa lokale, së bashku me Ministrinë e Kulturës dhe me Ministrinë e Bujqësisë, këtë vit duam ta rikthejmë më me forcë, më të organizuar dhe natyrisht më me shumë ekonomi. Duam shumë që këto festa, të cilat ne po i paraqisim sot, nga Veriun Jug, festa cilat do të prekin të 61 bashkitë e vendit, të kenë mundësinë që të jenë pole zhvillimi turistik, por pole ekonomie, ku tur operatorët që janë të ftuar këtu dhe shumë faleminderit që kryetarët e shoqatave janë së bashku me ne, të kenë mundësinë që këto objekte, të cilat afrohen si objekte trashëgimisë, si objekte turistike, si objekte që afrohen kulinari, të jenë polet biznese dhe të mbushen me turistë. Në qoftë se turistët do të vinë më shumë në to, ata do të krijojnë më shumë ekonomi dhe vetë bizneset lokale do të kenë mundësinë që të afrohen më shumë prodhimtarin të tyre. Duke nisur nga Tirana, duke vazhduar me Kamzën, Vorën, me festat e mikpritjes, festat e verës, bashkia Kruj, festën e artizanëve, lindjen e heroit, malit Krujës, Durrësit me festën e akullores në Sidikur, me festa të tjera me Korçën, me Maliqin, Gjirokastrën, Dropullin, Përmetin, Tepelenën, kudo nëpër Shqipëri. Në të 61 bashkit, ne do të kemi mundësi që të mbështesim festat lokale, të cilat këtë vit, jo më kot, kanë paraqitur një risi shumë të madhe. Risia e cila vjen nga vetë pasja biznes në to. Ne, në fakt, vjetë patëm shumë sforco për të organizuar festat lokale. Patëm një konkurs kombëtar, i nxitëm bashkitë që të shtoheshin në listën e festa, ndërsa si vjetë risia është krenë tjetër. Janë të 61 bashkitë, të cilat kanë promovuar këto në risi në turizmi shqiptar. Festat lokale, të 61 bashkitë, nuk kanë më shumë se sa një fest lokale. Ka bashkitë që kanë edhe po thuaj se 10. Pra që të gjithë kanë kuptuar se është një moment i artë ku traditat bashkohet me realitetin. Ku ato çfarë brezat dhe vitet dhe dekadat dhe shekujt kanë realizuar në traditën tonë të pasqyrohen gjithmonë më mirë për turizmin vendas. E dyta risi e madhe e këtij procesi janë që vetë pikat e agroturizmit. Që të gjithë ato që kanë aplikuar për të marrë status agroturizmit kanë përcaktuar ditën e tyre të festës. Kam përcaktuar momentet kur do të kërkojnë të ftojnë të gjithë tur operatorët. Do kenë mundësi të ftojnë të gjitha aleatët e këtij komuniteti biznesi për të shndruar në marketing të njësive tyre, si kjo që po bëjmë sot në Ishull Desh, dhe për të vazhduar kudo që jo vetëm të ketë një fest tradicionale, po të ketë atë që kemi në thelbin e agroturizmit, shitjen dhe tregtimin e produkteve të vendas. Dhe e treta, që është më e rëndësishme në gjithë këtë bisedë, është që këto struktura dhe ky kombinim ndërmjet të gjithë aktorëve që luajnë rolin e festave lokale, të kemi mundësinë që t'i paraqisim si festë tradicionale dhe emblemat zona, ku jo vetëm ata që janë dhe jetojnë në zonë, por të gjithë ata që kanë lidhje me zonën, që kanë lidhje me këtë realitet, t'i afrohen këtyre festave, të bëhet si pika në cilat rikthehet krenaria lokale, rikthehet krenaria e zonës në cilën ndërtohet festa, dhe po ashtu krijohet ajo që thash disa herë, mundësia për të bërë sa më shumë biznes. Prandaj, unë mendoj që java që vjen, që do tjetë një javë mbushur me 10.000 turistë tuaj, pasi këtu do të ketë një grup shumë të rinj, shumë madhë të rinjsh, janë turistët e Tarnës. Janë ata që kanë qënë para 20 vjetës, 30 vjetës në Kroacinë, malëzit dhe tani po zgjedhin Shqipërinë. Dhe ajo tradit, që ose e kryojmë në barë, qoftë kemi mundësi që gjithmonë këto festat e trinjve, festat e njerëzve që ka nevojë për aventurë, ka nevojë për të parë diçka të re, ka nevojë për të njohur një realitet të ri, do të jenë turistët e të ardhmes, do të jenë turistët e dekadave që të vinë, do të jenë turistët që do të gjejnë që ka ky vit një destinacion të mirë kontrolluar,
një destinacion me shumë të tepër pasërti, një destinacion me shumë për tepër problematika që të zgjidhura të rendit dhe qetësis, dhe ajo që ne do të vazhdojmë të afrojmë edhe këtë vit, me 500 të rinë dhe treja, ku do në për çdo pik mikpritje të vëndit tonë, çdo kufi i vëndit, do të ketë 500 të rinë dhe treja me projektin tonë Smile Albania, apo projektin e traditës dhe projektin e busjesës shqiptare. Prandaj, unë i falenderoj të gjithëve pjesëmarrësve këtu, dhe vazhdoj të bëjthirem në fakt që kemi diskutuar ka qërë gjithë bashku, që tur operatorët të shikojnë këto pika, si pika ku realisht ata mund bëjnë një biznes të mrekullush. Shumë faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit që jeni këtu sot. E tashmja dhe ardhmja e Shqipërisë është e lidhur në mënyrë tepër të ngushtë me zhvillimin e turizmit. Nga viti në vit, numri i turistëve që vinë në vendin tonë është rritur jashtëzakonisht shumë, por padyshim nuk është ajo që ne duam të synojmë, ose më mirë të themi, ambicia jonë është më e madhe dhe nuk mjafton vetëm me kaq. Sfida jonë e përbashkët është të kemi turizëm gjatë gjithë vitit, pasi i kemi gjithë potencialet për të arritur diçka të tillë. Turistët nuk vlerësojnë tek ne vetëm bukuritë natyrore, mikpritjen dhe atraksionet e tjera kulturore. Një vlerë e shtuar e paketës sonë turistike është natyrisht kulinaria e pasur e trevave shqiptare. Prodhimi shqiptar dhe produkte tradicionale lokale hynë në elementët më të pëlqyer dhe vlerësuar nga të huajt. Objekti hynë i përbashkët është i marketojmë ato akoma më shumë dhe t'i ekspozojmë në festa e panajire të ndryshme. Por përpara se të mbrim, në këtë fazë, nevojitej një rregullim ligjor të cilin ne kemi bërë tashmë. Disa javë më parë kemi miratuar ligjin e produkteve tradicional, i cili i hap rrugë promovimit të këtyre produkteve si dhe atyre lokale. Është një ligj i cili jo vetëm mbron prodhuesit, por mbron edhe konsumatorët. Shumë pozitiv drejt ndërtimit të sistemeve të cilësisë. Gjithnjë e më shumë konsumatorët ka nevojë për një identifikim të qartë të produktit që blejnë dhe të garantohen për cilësinë e tyre. Ata janë të ndjeshëm ndaj mënyrës tradicionale të prodhimit apo origjinës së produkteve që blejnë. Në tregje konstatohet rritje e reputacionit të produkteve tona, si ato bujqësore ashtu edhe tradicional, për shkak se konsumatorët kanë rritur dhe kërkesën ndaj këtyre produkteve. Nga ana tjetër, dhe prodhuesit janë të interesuar të mbrojnë produktet e tyre nga imitimet apo mashtrimet që bëjnë abuzuesit e ndryshëm në treg. Miratimi këtij ligji ka një ndikim të drejtë për drejtë në zhvillimin ekonomik rural dhe sidomos në sektorin e turizmit. Ndërtimi dhe zhvillimi i sistemeve të cilësisë do të bëjë të mundur identifikimin, certifikimin, monitorimin dhe mbrojtjen në treg të produkteve që gëzojnë statusin e produkteve tradicional ose me origjinë gjeografike të caktuar. Prodhuesit duan të përcjellin te konsumatorët karakteristikat e veçanta të këtyre produkteve. Qëllimi ynë final është një shport e produkteve shqiptare të certifikuara me markat e cilësisë që duhet i mbështesim nëpërmjet promovimit të dedikuar brenda dhe jashtë vendit. Tani që këtë çështje e kemi rregulluar me ligj, besoj se jemi në drejtimin e dur për të ngritur atë në një nivel tjetër, i cili është promovimi i këtyre. Një element tjetër që dua të nënvizoj është agroturizmi si një sektor i ri, por që duhet trajtuar si një mundësi e ardhur për të nxjerr fshatin nga varfëria, për të krijuar të ardhurat në zonat rurale. Shqipëria ka potencial të jashtëzakonshëm në këtë drejtim. Ne ofrojmë resurse të çmuara, të cilat janë ende të pashfrytzuara si duhet. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural mbështet investimet në agroturizëm përmes grandeve, mbështetjeve financiare, në skemat kombëtare, po ashtu edhe nëpërmjet programit i partë. Ka pasur aplikime, të cilat janë në rritje si në skemën kombëtare, ashtu edhe në atë të i partit, dhe shpresojmë që të shtohen kërkesat për investime në agroturizëm. Programi 100 fshatrat, në cilin është pjesë dhe Ministria e Bujqësisë, do të krijojë modele frymëzuese për zhvillimin rural në vendin tonë. Këto 100 fshatra do të jenë si pole graviteti dhe për fshatrat e tjerë të vendit. Duke ju falendëruar dhe njerë, ju uroj suksese dhe një sezon të mbarë turistik. Faleminderit.
Jam edhe unë po ashtu e nderuar si të gjithë pjesëmarrësit e tjerë që e fillojmë nga Lezhë. Ndoshta nuk ishte aq e pritshme që sezoni turistik të fillonte pikërisht këtu dhe më bëhet qefi që e fillojmë si gjithmonë me një thyrje të mentalitetit të vjetër. Kemi pasur shumë biseda me ministrin Klosin mbi gjithë zhvillimin e aktiviteteve turistike dhe kulturore për vitin e ri. Kemi shkëmbyer shumë ide, kemi shkëmbyer ide të cilat pasojnë nga një vit siç tha dhe ai, i mëparshëm ku kjo dukej si një sa një risi, po ashtu edhe një pikpyetje e madhje se drejt në çfarë drejtimi do na çonte një aktivitet i tillë, sidomos i bazuar në festat lokale. Pra me plot gojë e themi sot që jemi në rrugën e duhur dhe jemi në rrugën e mbështetjes pikërisht asaj të cilët ne si ministri e kemi thënë dhe vazhdim ta themi plot me forcë, që është forcimi dhe krenaria e identitetit ton kulturor. Këto festa mund të duken shumë të vogla, mund të duken prekje vërtet shumë minimale gjatë jetës së përditshme, por janë shumë të rëndësishme në kozgjatje, pasi janë ato që krijojnë gjithmonë e më tepër atë shtysën e komuniteteve lokale, pikë së pari që të lidhen së bashku, që të ndjehen përsëri një komunitet dhe mbi të gjitha që të ringrejnë vlerat e shkuara të këti kombi, të cilat kanë kaluar gjithmonë dhe nga trashëgimia jo materiale. Sepse kur flasim për këto festa lokale, duhet kemi kujdes dhe duhet dhe mos të harrojmë asnjëherë që pikërisht po flasim për një pjesë të traditës tonë që deri diku është harruar e deri diku brezat e sotshëm gati-gati nuk e njohin më. Është një moment i mirë, është një moment i artë që të lidhim së bashku trashëgimin kulturore materiale me atë jo materiale, të lidhim vallet, të lidhim artizanatin, të lidhim të bukurën e peisazhit që na rrethon, dhe të mos harrojmë që ky peisazh, po njësoj si trashëgimia materiale dhe jo materiale, është pjesë e kulturës tonë. Harrojmë që dhe vetë UNESCO vlerëson në Shqipëri peisazhin kulturor si një nga forcat më të mëdha tërheqëse të turizmit. Jemi këtu në këtë ambient dhe nuk jemi më kot këtu, sepse jemi në një nga vëndet ku peisazhin ndërthuret me trashëgimin, ndërthuret me historinë, ndërthuret me kulturën, ndërthuret pra me memorien e një kombi. Këto festa jam e bindur që do kthehen në një traditë e cila gjithmonë e më tepër do bëhet një aktivitet që jo vetëm ne si ministri do duhet t'i organizojmë, por shumë shpejt do jetë vetëm komunitetet të cilat do afrohen gjithmonë më tepër dhe do t'i shtohen këtij kalendari. E them këtë sepse jo më larg se një javë më parë, kur bënim komunikimin e lançimit të këtij kalendari, artistë të rinj mu afruan në ministri duke thënë që ata kishin ide të tyre, se cilët donin të bashkoheshin dhe të merrnin pjesë të trashëgimisë tonë kulturore dhe t'i kthenin në atraksione turistike nëpërmjet koncerteve si ky që do të zhvillohet pas në fund të muajit këtu në Lezhë. E pra jam e bindur që ky kalendar do vazhdoj dhe do shtohet gjithmonë e më tepër. Dhe jam e bindur që ky do shtohet sidomos nga të rinj që tashmë e kanë kuptuar që kjo është një mënyrë e mirë për të lidhur jo vetëm festën, po për të lidhur mbi të gjitha dhe dëshirën për të bërë art dhe për të bërë kulturë. Jam gjithashtu e kënaqur të them që në këtë vit, ministria jon ka mbështetur fort pikërisht në projektet me thirrje, projektet të cilat mbi 40% e tyre janë projekte që vinë nga të rinj që aplikojnë për herë të parë pranë Ministrisë së Kulturës për të zhvilluar aktivitete e tyre kulturore. Vetëm të dielën do të kemi në rrugën Konturani, aty ku ka qenë Radio Tirana, do kemi një tjetër aktivitet për të kujtuar pikërisht atë çfarë ishte memoria e asaj rruge vite më parë, dhe gjitha kjo zhvillohet po ashtu nga të rinjt. Aktivitetet të tilla do ketë gjithmonë më tepër dhe jam e bindur që do të shtohen, ashtu siç thash, pikërisht nga të rinjt, sepse shikojnë në frymën e tyre një bashkim gjithmonë më të madh. Çfarë po shef, çfarë po sjell kjo aktualisht në vendin ton? Po sjell dhe një shtim të madh të të rinjve turist të huaj. Edhe kjo është një vërtet, edhe kjo që do ndodhi në fund të muajit nuk është një element i vogël i cili duhet ta na dërgjësoj që do të jemi dhe ne gati që të mirëpresim këta të rinj që do jenë promovuesit më të mëdhenj të trashëgimisë, të kulturës, të artit, të bukurës, të peisazhit ton shqiptar. Ka pasur një rritje shumë të madhe në vitin 2018 gjatë festave lokale në aksesin në muze dhe në sitet e trashëgimisë kulturore. Presim që këtë vit të jemi akoma më gati
Duke pasi kemi shtuar, mbi të gjitha kemi shtuar personat të cilët do të punojnë në këto site arkeologjike dhe në këto muze, kemi zgjeruar orarin duke filluar nga data 1 maj, nuk kemi asnjë ditë pushim, jemi gjithmonë të hapur për të mikpritur turistët, dhe mbi të gjitha besoj se kjo dështoi mës fundit dhe dëshirën dhe në fshatrat e vegjël dhe në edhe në zonat më rurale të Shqipërisë që të kemi ato shtëpitë vjetra të cilat janë shtëpitë bukura tona karakteristike që të mund të kthehen gjithmonë më tepër në pika atraksioni që ti bashkohen këtyre festave jo vetëm si mikpritje, por edhe si muze të vegjël të memorjes së vendit tonë. Unë jam vërtet siç u thash e kënaqur, jam krenare që i bashkohemi, me festa të reja që janë shtuar nga viti që shkoi dhe jam gjithashtu e kënaqur që së shpejti me siguri së bashku do të ritakohemi në festat e tjera të ardhshme, jo vetëm këtu në Lezhë, por edhe në qytete të tjera. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve dhe në radhë parë, faleminderit mikpritësit këtu në këtë pikë të njohur të hartës turistike të Shqipërisë prej shumë e shumë kohësh dhe të fshirë nga harta për një periudhë jo të vogël për shkaqe që dihen, por të rikthyer në hartë së fundmi falë pasionit dhe vullnetit të njerëzve që na kanë mikpritur sot. Në 100 vite më parë, turizmi në Shqipëri ishte një fenomen i rrallë. Megjithatë, Shqipëria e vitit 1920 ishte një kalendar aktivitetesh dhe atraksionesh që i ofroheshin atyre shumë pak të huajve që rruga i silte këtej, apo që guxonin të vinin këtej për ta eksploruar vendin tonë. Dhe ishte një lloj manuali i përbërë nga banjot termale të Durrësit apo të Pogradecit, diçka nga qyteti Korçës, Mali Dajtit, Thethi, ligjat e Elbasanit, apo të Krujës, së bashku me 27 hotelet e vetme që në atë kohë gjëndëshin në të gjithë teritorin, por edhe me festat dhe aktivitetet lokale që ndodhnin në këto treva. Dhe e thash, turizmi në atë kohë ishte një aktivitet shumë marginal, krejt pa influencë në ekonominë e vendit, por sidoqoftë sensi i potencialit ti edhe aftësia për të mbledhur gjithçka që ishte mundur të koleksionoj në një kalendar për çdo vizitor të mundshëm ishin aty. Pastaj dihet si shkuan gjërat pas luftës dhe dihet se si vazhduan pas ndryshimit të sistemeve në një periudhë zhvillimi kaotik edhe me një fuqi dëmtuese të jashtëzakonshme për bukuritë edhe për shumë zona mrekullueshme ku potenciali turistik ishte jashtëzakonshëm. Megjithatë, është dëmtuar shumë në ato vite, por
sidoqoftë ka shumë më tepër për të zhvilluar me kujdes dhe për të mos lejuar që të vazhdojnë gabimet e shkuarës. Ashtu si kundër, është me rëndësi të veçantë që tani më paralelisht me gjithë përpjekjet që bëhen dhe që shtohen, me thënë drejtën, nga ana e operatorëve turistik, që disa për tyre janë edhe këtu, kanë arritur nivele profesionalizmi të denja për tregun evropian dhe faktikisht janë pjesë tregut evropian, bashkëpunojnë me operatorët më të mëdhej turistik evropian. E nga ana tjetër, përpjekjet që shtohen nga ana e supermarketeve, atyre që investojnë në turizëm dhe që i kanë kushtuar të gjithë kapacitetet dhe vëmendjen e tyre aktivitetit ekonomik nga turizmi. Një vlerë shtuar është përpjekja e qeverisë për të bërë ndër tjera edhe punën që duhet që të rikthejmë një themel të humbur në rënojat që soli harresa e pas luftës e mëtutje, duke ndërtuar kalendarin e aktiviteteve kulturore, artistike, lokale të traditës, si pjesë integrale e sezonit turistik. Sepse Shqipëria është vërtet një vënd që ka detin plazhet, malet dhe gjithçka tjetër që përbën korpusin e saj të bukurisë natyrore, por tani më për ditë më shumë të gjithë po e kuptojnë se ndërtimi i një historie suksesi në turizëm nuk është kaq, është shumë më tepër se kaq. Dhe krijimi i fuqisë tërheqëse për turistët është shumë më tepër se sa ajo çfarë ofron korpusi natyror i vendit. Lidhet pazgjithshmërisht me historinë, me zakonet, me traditën, me elementë që i janë mbivendosur trupit të vendit si veshje, si xhevahire, si stoli, dhe që janë një arsye shumë e fortë për ta eksploruar këtë trup. Ne nisëm këtë gjë vjetë, me thënë drejtën me një loj frike, opse fjala me sak do t'ishte ndroje, sepse ishte një punë që nuk e njihnim, por sigurisht duke parë dhe mësuar nga eksperienca të tjerëve dhe duke kuptuar fare qartë që ishte një domosdoshmëri, e filluam dhe besoj që u bë një eksperiencë e parë nga e cila përfitoi aktiviteti turistik, por edhe ne mësuam. Mësuam, kuptuam dhe këtë vit vazhdojmë me shpresën që janë reflektuar si duhet çka kemi mësuar dhe njëkohësisht me dëshirën që të kaloj mesazhi tek të tjerë, tek operatorët, tek supermarketit, tek komunitetet se ky është një kalendar që gjithmonë më shumë duhet të jetë sinteza e aktiviteteve të vetë organizuara
dhe gjithmonë më pak përmbledhja e aktiviteteve të organizuara nga lartë. Sigurisht që qeveria ministrit përkat se asnjëherë nuk do duhet të tërhiqen nga pjesëmarrja në këtë mori aktivitetesh, do duhet të jenë aty për të garantuar mbështetjen e atyre aktiviteteve që pak nga pak do të spikasin si shtyllat kryesore të gjithë ngrehinës kalendarit kulturor dhe artistik, por shtimi dhe pasurimi i këtij kalendari me aktivitetet vetë organizuara në nivelin më të vogël, po themi, apo të ulët nga mbipamja e fuqive të bashkuara të një komuniteti të vogël, pastaj në nivelin e bashkive, është një domosdoshmëri. Kanë zgjedhur, se nuk kam zgjedhur unë, por kanë zgjedhur ta prezantojnë këtë kalendar këtu në klubin e gjyqtarëve në Lezhë dhe me shumë kënaqësi ne mund t'i shërbejmë edhe promovimit të klubit të gjyqtarëve, që është i pari klub i këtij lloji i ndërtuar në Shqipëri në vitet 30 dhe pranë zonës parë të mbrojtur me liq në Shqipëri, që është zona ku jemi. Është një shëmbulltyr e bukur, shumë e bukur, e mundësisë harmonizimit të natyrës në një zonë të mbrojtur me nevojën për të krijuar një moment pushimi, një pikë takimi, një vëndenje brenda një zonë të mbrojtur, me një cilësi absolutisht të veçantë dhe në harmonit plot me natyrën. Nuk dua të zgjatem shumë me këtë aspekt, por besoj që ashtu si kundër na japin të drejtë sot numrat që vijnë në rritje, edhe shifrat e 4 mujorit parë të vitit edhe shifrat e këtij muaji janë inkurajuese. Unë bisedova pak më parë me një nga si diku është, po shoh shtrigat që organizojnë kapjen dhe sjelljen këtu të turistëve dhe po më thoshte se numri i turistëve nordik, pra nga Norvegjia, Finlanda, Danimarka, Suedia, këtë vit rritet me 20%. Ndërkohë që ai turistëve polak rritet me 40%. Pra janë shifra që vijnë nga kontratat operatore, jo nga parashikimet optimiste. Ndërkohë që në muajin mars ne patëm thuajse 10% më shumë të huaj që kanë hyrë në Shqipëri, dhe në muajin prill po thuajse 10% më shumë. Këto janë dhëna kuptim plota dhe po thosha siç na dha drejt dhe siç po na japin drejt shifrat për kapacitetin e jashtëzakonshëm që ka si potencial për ekonominë turizmi dhe për faktin se nxitja e tij është shumë më komplekse se sa rrëfimi i një vendi me det, ashtu jam i bindur se do të na japi drejt koha për vlerën e shtuar në rritjen e numrit turistëve të këtij kalendari kulturor dhe artistik. Na dha drejt koha
për vlerën e shtuar të gjithë programit kombëtar të rilindjes urbane dhe për këtë mjafton të shikojmë se çfarë po ndodh sot në Korçë, çfarë ka filluar ndodhi në Berat apo në Gjirokastër, po marë tre pika për të mos u shtrirë më tutje, si nëzitje zinxhir e iniciativave private pas darjes në dritë të fytyrës qytetit. Për ditë qelen dyer bujtina është vogla, për ditë rritet numri i vizitorve edhe jashtë sezonit dhe faktikisht jo më larkë se sa sot unë u interesova për disa, për një grup miqë që ishin ardhur nga jashtë edhe donin të qëndronin në Berat dhe nuk ishte asë një vënd. S'kishte. Me gjithë ndërhyrjen që i kërkova ministrit që është edhe deputet i Beratit për të parë nëse do gjente në një mundësi, asë një mundësi. Më vjen shumë mirë që ta them që me sa duket për fatë mirë deri tani edhe kjo ububuja e krijuar artificialisht nuk ka ndikuar, madje mbase bëjmë një vend që ofrojmë edhe një turizëm protestash. Mund të jetë një nga atraksionet, sepse duke qënë se janë protesta me orare, me stacione të përcaktuara, me gjithë atë skenografinë e përgatitur si shfaqje për të impresionuar njerëzit në përmjet ekranave dhe faktikisht mbeten në perimetra shumë të vegjel, fare mirë mund të përfshihen në kalendarin turistik duke ju ofruar vizitorve që të ndjekin një protest. Pavarësisht se pastaj do të marrin përsipër edhe atë riskun në thonjza që të numërohen si protestues, edhe të rritet artificialisht pjesëmarrja. Më vjen shumë mirë po ashtu që kemi parë efektet pozitive të gjithë masave lehtësuese që kemi marrë nga pamja e taksave. Ulja e të vëshës në 6% për hotelet besoj që është përfundimisht e konfirmuar si një histori suksesi, pavarësisht se kemi nevojë të bijem dakord bashkarisht se vërtet e ulëm 6%, por nuk mund ta tolerojmë në të njëjtën kohë informalitetin, sepse në emër të uljes dhe mundësisht zerimit informalitetit u bë edhe ulja 6%, si kundër, nga ana tjetër, jemi të vetëdijshëm që është humbur shumë kohë dhe ka qenë e pamundur të diskutohej Shqipëria me pesë yje, siç po diskutohet intensivisht në këto 2-3 vitet e fundit, se do të duhet ende kohë, por sidoqoftë pesë yjet e para kanë filluar dhe nuk janë, nuk është thjesht një, po janë disa që tani më janë realitete. Janë realitete në kontrata dhe transformimet janë në ndodhje sipër, ashtu si kundër ka një sër kërkesash që presin të trajtohen nga ana jonë. Së fundmi, vetëm para pak ditësh, ne përfunduam procedurën jo të lehtë të negocimeve për të kontraktuar aksin e ri Milot Baldren, që është edhe ai shumë i rëndësishëm për gjithë të zonë, ju e dini vetë më mirë. Procesi për rrugën Shëngjin Velipoj ka nisur. Është gjetur financimi
siç e kemi thënë, dhe besojmë që brenda pak muajsh, pasi është një projekt që do ta financojmë me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, mos gabohem, në nevojat procedurale kërkojnë që edhe pak kohë të përgatiten të gjithë dokumentacioni i nevojshëm për të zhvilluar garën. Kështu janë dy akse që sidoqoftë në pak vitet në vijim do të jenë realitet dhe do të lehtësojnë maksimalisht shumë nga rkesa dhe tensioni i krijuar për shkak të mungesës së lidhjeve të shpejta dhe të sigurta me këtë zonë, dhe patjetër që do të japin Shëngjinit një frymëmarrje të re dhe mundësira shumë të mëdha. Do duhet jemi të kujdesshëm dhe për këtë ne po punojmë intensivisht dhe së shpejti do të kemi një vendimmarrje të Këshillit Kombëtar të Territorit lidhur me mënyrën se si do të zhvillojmë më tutje zonën e Bregdetit, jo vetëm këtë zonë, pasi për fat keq kemi parë rastet mjaftueshme dhe të tepërta, do thosha gabimi historik në raport me peizazhin, në ndërtimin e strukturave të hoteliere, ashtu si kundër edhe shfaqje që nuk mund të justifikohen më pa përgjegjshmërie në aspektin e dhënjes lejes për forma dhe objekte, forma zhvillimi të cilat janë të papajtueshme me atë që normalisht duhet. Ky objekt këtu është pasqyr ku mund vendosësh përballë gjithçka është ndërtuar më pas për të kuptuar çfarë është ndërtuar bien, çfarë është ndërtuar keq. Nëse kjo zonë do të ishte zhvilluar si këtu dhe në vend të atyre ngrehinave të larta dhe pasens për një Bregdet kaq të brisht, do ishte zgjedhur ky model, pa pikë diskutimi, kjo do ishte një nga vijat më të frekuentuara nga niveli më i lartë i turizmit, në pikpamje të shpenzimeve, sepse mund ndërtosh një objekt dhe të shesësh dhomën me 50 euro, por në një kohë një objekt madh, në një mund ndërtosh një objekt vogël dhe të shesësh dhomën me 500 euro. Është plotësisht e mundur. Dhe në këtë drejtim duhet të synojmë, sidomos në zonat e brishta, me bukuri të rrallë dhe të brishtë, siç është një segment i kësaj zone këtu. Ju falenderoj shumë edhe mbase u zgjata pak, por besoj që do të ma falni zgjatjen, ose më sakt nuk do ma vini re, se jeni mësuar që unë nuk flas shumë shkurt. Shumë faleminderit.